Ruar shikues dhe dëgjues, përshëndetje, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Mirë se po takohemi sërish në kuadrët e emisioneve live nga studio numër 1 në Prishtinë, në emisionin ton Drita e së vërtetës. Emision ky i cili tek ju do të vijë çdo të diel duke filluar nga ora 21 në shoqërinë e hoqës son të nderuar hoq Fadil Musliut. Tema interesante do të kemi çdo herë dhe patjetër që edhe ju mund të bëheni pjesë drejt për drejt duke na shkruar apo telefonuar në numrat tonë të telefonit 00414456903, po ashtu në numrin e Viberit +377 454 718 848, në rubrikën dërgo mesazh në web faqen rtvpendimi.com, në Skype username Radio Pendimi dhe në aplikacionin tonë Android Radio Vis Pendimi. Ndërka që ne do vazhdojmë tutje edhe si çdo javë tjetër me temën e radhës, do vazhdojmë sonte me pjesën e dytë të temës nga java e kaluar, ku diskutoi hoxha për temën dhikri dhe përmendja Zotit. Paraprakisht i dëshirojmë mirëseardhje hoxhës. Hoxh, mirë se erdhe në emision. Mirë se gjetëm, Allah ju shpërbleft për ftesën. Allah ju shpërbleft edhe juve, atëherë pa humbur kohë, fjalën nuk ua kalojmë juve, hoxh, mund të vazhdojmë me ligjëratën. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الخلق والأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين وبعد. Të gjitha falëndërimet, të gjitha adhurimet i takojnë vetëm Allahut të lartësuar. Vetëm Allahun e falëndërojmë, vetëm atij i mbështetemi dhe vetëm prej Allahut ndihmë, falje, udhëzim dhe shpëtim kërkojmë. Paqja, mëshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dashurin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen e tij, shokët e tij dhe për të gjithë ata besimtarë musliman që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, të nderuar ju që po na përcjellni në këto momente, në këto çaste, kudo që jeni dhe nga do që po na ndiqni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E falenderojmë Allahun e madhruar që na ka mundësuar të takohemi prapë sonte së bashku në emisionin e radhës, tashmë tradicional, çdo të dilë nga ora 21 me radio televizionin Pendimi. Dhe sonte së bashku, inshallah o ta'ala, do të trajtojmë pjesën tjetër që është e dyta me radhë në ciklin e ligjeratave, dhikri apo përmendja e Allahut. Pa dyshim se një prej punve më të dashura tek Allahu te bareke ve teala, një prej punve më të vlefshme, më të rëndësishme se sa sadakaja, apo se sa edhe lufta në rrugën e Allahut, se sa shumë sakrifica të tjera të cilat i bojmë në rrugën e Allahut, është dhikri apo përmendja e Allahut. Allahu i madhruar i dënë robrit e ti që e përmendin atë. Zatën edhe Allahu i madhruar i përmend robrit e ti kur ata e përmendin atë. Dhe Allahu i lartësuar thot, fedh kuruni edh kurkum, me përmendin ju mua, unë ju përmendin juve. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon se çdo njeri që përmend Allahun kur është vetëm, edhe Allahu Teala e përmend atë kur Allahu është vetëm. Po nëse ndonjë prej besimtarëve musliman e përmend Allahun në një ndaj apo në një mezhlis ku ka njerëz shumë, atëherë Allahu Teala atë njeri e përmend në një mezhlis më të madh dhe me krijesa fisnike, me krijesa të veçanta që janë melaçet. E përmend Allahu atë në prezencën e melaçeve. Andaj një prej të menqëve, një prej të parve tonë të devotshëm, prej gjeneratave të hershme, ka thonë, unë e di se kur mua më përmend Allahu. I thanë, qysh e din ti kur për përmend ty Allahu? Tha, e di sepse Allahu ka thonë, më përmend një mua, unë ju përmend juve. Dhe unë e sahar e përmendi Allahun, e di se Allahun përmend mua. Edhe shumë thonje e bukur, shumë thonje e mirë, edhe shumë thonje stimuluese, inkurajuese, çka që ta bojmë përmendjen e Allahut së më shpesh dhe më shumë. Që ta bojmë dhikr Allahun. Andaj edhe Allahu i madhruar në Kur'anin fisnik thot,
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. أي بسمتار أي شكني بسوار برماندني اللهن شبش برماندني اللهن شبش ذما ذريني اللهن بكرة وأصيلا من جس أذن برامي برا صهر ما برماند اللهن a kemi ndonjë numër të caktuar, nuk kemi absolutisht që të themi me përmend 10 hera apo 100 hera apo 1000 herë. Sa ma shpesh që e përmend Allahun, Allahot përmend ti. Sa ma shpesh që e përmend Allahun, lidhja jote është me fort me Allahun. Sa ma shpesh që e përmend të Allahun, Allahot dënë edhe ma shumë ty. Sa ma shpesh që ti e përmend Allahun, e lartësën Allahun, Allahot lartësën, Allahot të ngrit ty. Pra, është një interes i veçantë që sa ma shpesht të përmendim Allahum, sepse është një ibadet, është një adhurim që dënë Allahu të bareke wa ta'ala. Andaj pra, të përmendim Allahum sa ma shpesht, edhe të madhrojmë Allahum me gjuhë tona, edhe me zemra tona, edhe të madhrojmë Allahum në qëfar do gjendje që jemi. E përmendim javën e kaluar, se zakonisht njeri njetën e kësaj bote kalën në për katër gjendje. Pra, e përmendim Allahum në për katër gjendje. E para, kur është në adhurim, e përmend Allahun Teala dhe e vërteton sinqeritetin e ti në raport me Zotin dhe e lut Allahun të bareke ve Teala me sinqeritet dhe seriozitet. Gjendja dytë, kur njeriu është në begatinë e dhunti, e përmend Allahun duke falendëruar atë dhe duke ditë se ato që ja ka dhonë Zotit, ajo është dhuratë prej Allahut dhe i përmend ato të mira që ja ka dhonë Zotit, dhe Zoti ka thonë, nëse jeni mirë njës, nëse jeni falëndarus, unë u ashtoj të mirat, le i shëkartum, le e ziden në kumë. Pra nëse ju jeni mirë njës, dajmeje, nëse ju jeni falëndarus, dajmeje, unë u ashtoj të mirat. Gjendja tjetër është ku njeri u është në sprova në vështërsi, dhe në raport me këto sprovat apo vështërsi që i ka, kur ballafaqohet me to është dorimtar, është sabërli, dhe çka e përmend Allahun dhe kërkon prej Allahut ndihmë, pse? Sepse e din që nëse duron, ai do të fiton dhe e din se Allahu është me dorimtarët. Inna Allaha ma'as sabirin, vërtet Allahu është me dorimtarët. Dhe e din se Allahu shpërblen për durimin, aq shumë sa që nuk shpërblen për ndonjë ibadet tjetër që shpërblen për besimtarin dorimtar. Dhe gjendje e katër, në të cilën mundet me qenë njeriu, mundet me qenë edhe besimtari musliman dhe Zot, është gjatë mëkateve apo gjatë kryerjes së gjënave. Pra kur njeriu është në proces të mëkatimit, kur njeriu është në proces të gjënave, edhe aty çka e përmend Allahun. Qysh e përmend Allahun njeriu kur bën gjëna, kish me thonë dikush, po, e përmend Allahun sepse i vjen keq që po bën gjëna, edhe thot estagfirullah, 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 wa etubu i lej. Pra, me fal o Allah edhe pëndohëm të këti. Pra, i kërkën falë Allahut edhe pëndohët të këllahut e bareke vë të ala. Andaj, shembuli i besimtarit që e përmend Allahun, dhe shembulli i besimtarit që nuk e përmend Allahun është sigur shembulli i të gjallit edhe shembulli i të vdekurit. Sepse pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë mathalu alladhi yadhkuru rabbah walladhi la yadhkuru rabbah mathalu alhayy walmayyit. Shembulli i atij që përmend Zotin e tij dhe atij që s'e përmend Zotin e tij është sigur shembulli i të gjallit edhe shembulli i të vdekurit. A ka dalim shumë, po ka dalim shumë, dhe më thonë. Jënë dy dalime të mdha që vëtet, ndoshtë adhe nuk ka mundësi me krasu të gjallën me të vdekurin. Sepse i gjallë është brenda jetës e kësaj bote, me mundësi veprimi, me mundësi punimi të punëve të mira. Nëse i vdekurin ka mbyllë jetën, apo e ka mbyllë dosjen e kësaj bote, e ka kalu në botën tjetër dhe nuk ka mundësi të bënë mirë, apo të bën keq. Andaj të me pas për asysh se dhikri, përmendja Allahot për zemrën, që shkanë thonë dijetarët i stemë, është si kur uj për peshkun. A mundet peshku me jetu pa uj? Nda shta pak jetën, për nuk mundet. Edhe njeri ju pa e përmend Zotin, njeri ju që është i shputën me Zotin e ti, nuk mundet
nuk mundet me jetua jetën e lumtur, nuk mundet me qenë i disponuar, nuk mundet me qenë i rahatshëm. Dhikri është një ndër punët që e ka përzgjedhë dhe për vete vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe pejgamberi alaihi salatu wasallam ka qenë njeriu që mësë shumë të e ka përmendë Allahun të bareke ve taala. Andaj, një prej rasteve, mundësive që edhe ne ta pasojmë këtë pejgamber, Muhammedin alaihi salatu wasallam, është që ta ndjekim rrugën e tij në dhikr, në përmendjen e Allahut të bareke ve taala. Sepse dhikrin e ka krahasu pejgamberi alaihi salatu wasallam me një kështjell, me një kështjell të fortifikuar, dhe më thonë me një kështjell të madhe, e cila është e lartë, dhe ti atje brendën të ndërsa jo është e mbyllur, dhe askush nuk mund të hynte, dhe askush nuk mund të bënë keq. Ndërsa ai cili nuk e përmend Allahun, është sikur ai që ka hyrë një shpinë që nuk ka dyras drejtare, dhe në të hynë kushdon mund me hyrë qenët, mund të hynë macet, mund të hynë minjet, mund të hynë edhe krijesa të tjera, qarpërinjet apo edhe diçka e ngjajshme. Dhe ndër njëra për këtyre krijesa mund të dëmton ato që është brenda aty në atë shtëpi. Ndërsa ai që përmend Allahun, është sikur ai që ka hyrë në një kala, në një kështjell të fortifikuar, edhe dyert e mbyllura, edhe me mure të larta, edhe kur vjen kundërshtar, vjen armiku, sillet rreth saj, por nuk ka shans, nuk ka mundësi që të hynë brenda saj. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ky model i përzgjedhur për neve nga ona Allahu Teala, sepse Allahu na tregon se shembulli më i mirë që ju mund ta pasoni është i dërguari i Allahut te bareke ve teala. Dhe ky pejgamberi Allahut na tregon prej fillimit, domethënë, prej shtratit kur jemi apo kur bim në shtrat se si përmendet Zoti. Dhe njeriu më i sigurt, njeriu më i sigurt në gjumë është ai i cili para se ta zë gjumë atë, para se të flen, ai e bën dhikrin e përmend Allahun te bareke ve teala. I lexon disa sure të cilat i ka veçu pejgamberi alayhis salatu wassalam. Bën ato dua që i ka praktikuar pejgamberi alayhis salatu wassalam, edhe duke përmend Zotin, duke bën dhikr Zotin, e zën gjumë. Kjo është njeriu më i sigurt në gjumë. Këti nuk mund të ndodhin të këqijat. Këti nuk mund të ndodhin fatkeqësit apo sprovat e gjumit apo ëndrat e këqija apo diçka të ngjashme. Sepse ajo që më së shumti sot prekupohen një pjesë e besimtarëve janë ëndrat të cilat e çrregullojnë atë gjatë kohës kur është në gjumë. Disa prej tyre kanë problem se shohin njerëz duke i gjujt me armë, duke i mbyt ata. Tjetëri thotë unë po shoh gjarprithët të cilët po më kafshojnë në gjumë, edhe po bërtas, po piskas. A i treti thotë unë po shoh qenë që po më njekën me më kafshue, po i ku prej ty, në gati po me i hanë thembrat e kamës. A i tjetëri thotë unë po shoh andra po kësej prej lartë, prej një ndërtese poshtë atje në gurë, apo në asfalt, apo diçka në gjejshumë. Ky tjetëri thotë me krijesa të shëmtuar, apo po shoh andra e ku ta dione. Por më largu prej këtyne dhe të ngjajshme me këto ëndra të këqija, merr abdes para se të bësh me fjet. Let jetë namazi i fundit, namazi i vitrit. Pastaj bën e dhikrin para gjumit, se nëse din është shumë lehtë. Nëse nuk din prapë nuk është vështirë, se e merr librin me dua, me lutje që është libri mbrojtja e muslimanit, edhe i bën dua të cilat i ka praktikuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Apo e përmend Allahun ashtu që ka përmend pejgamberi alayhi salatu wassalam. E pastaj na mëson pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se kur të zohemi prej gjumit është një dhikr tjetër që është doja. Kur të zohemi prej gjumit, pastaj shkojmë në toalet për me marr abdes apo për me kryer nevojat fiziologjike, e kemi dhikrin para se të hyjmë atje, pastaj edhe dhikrin kur dalim. Marrim abdes, e kemi dhikrin para abdesit, bismillah. Pastaj edhe kur të kryejmë abdesin, themi la ilahe illa Allah Muhammadur Rasulullah Allahumma ij'alni min at-tawabin waj'alni min al-mutatahhirin. O Allah, më bën mua prej atyre që pendohen edhe prej atyre që pastrohen. Po edhe kështu ki edhe dom, duke të tradojën kështu që i ka praktikuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, masi ka marr abdes.
Pastaj kur të vishemi, bevo dhekën para se të vishemi me, e thonë bismillah. Edhe pasi të vishemi me përmenë Allah, me thonë elhamdulillah që ne ka mundësue me u vesh, edhe me këndu dashë, ja këndu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E pastaj nëse dalim në xhami, nëse dalim në xhami, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur është për shtëpiqë, edhe thotë, bismillah, tawakkaltu ala Allah, wa la hawla wa la quwata illa billah. Që do të thotë, po dal me emrin e Allahut, tawakkaltu ala Allah, i mbështetëm Allahut, wa la hawla wa la quwata illa billah, dhe unë jam i pafuqishëm dhe nuk kam kurfar mundësie, po që se nuk e kam mbrojtjen edhe për krahenjën e Allahut. Pra kur del njeri ju, që ka thët? Pra me emrin e Allahut, i mbështetëm Allahut dhe unë nuk kam forcë. Pse i mbështetëm Allahut? Nga se unë nuk kam forcë, nuk kam fuqi, vetë me mbrojt, përveç forcës, fuqisë edhe mbrojtjes e Allahut e bareke ve teala. E nëse ti thua, kështu kur del për shtëpis tane, qoftë me nxes, apo me zdit, apo mbrami, apo natën vonë, atëre një zathrët, një zathrët edhe thët, lekad hudite, wa kufite, wa wukit. Që të thët, je i uzuar, je i mbrojtur, dhe kjo mbrojtje të mjaftën ty. Je i uzuar, je, dhe më thonë, i mbrojtur, dhe kjo mbrojtje të mjafton ty. Cila mbrojtje? Që e mbrojtje që e lype, dhe më thonë, mbështetjen tek Allahu te bareke ve teala. Dhe ti nëse thu kështu, kur të dalësh, atëre shejtani që është përgjegjës për me të bo ty keq, për me të dëmtu, për me të qunë pun të këshia, thëtë, qëfar të bëj me këtë njeri? Çfarë të bëjmë me këtë njeri i cili ju ka mbështetë Zotit, ka dalë për shtëpisë me emrin e Zotit, ju ka mbështetë Zotit, edhe i mjaftara e mbështetje e Zotit. Çka ka mëmëcime i bane keq ati? Që do të thëtë, ti i sigurt, je në rrugën e Allahot, dhe Allahot e barek e vëtala të mbron, apo të ruan prej çfarë do të këshijave të cilat mund të ndodhin gjatë levizjes. Andaj, nderuar vëlla dhe motër, dije se nëse je prej atyne që përmendin Allahun shumë shpesh, e që Allahu i përmend, do më thonë, në Kur'anin fisnik disa prej besimtarve, që e përmendin Allahun te bareke ve teala, duke thonë Allahu, wa dhakirin Allahe kathiran wa dhakirat, e adda Allahu lehum maghfiratan wa ajran adhima. Ata që përmendin shumë Allahun, Allahu, dhe ato që përmendin shumë Allahun, për ata Allahu ka përgatit falje dhe shpërblim të madhë. Wa dhakirin Allahe kathiren, janë ata që përmendin shumë Allahun, wa dhakirat, edhe ato që përmendin shumë Allahun, për ata që përmendin Allahun shumë, edhe për ato që përmendin shumë Allahun, që ka bo Allahu ka përgatit falje, shpërblim të madhë, edhe falje për ta. Dhe më thonë Allahu i falë ata edhe i shpërblen ata. Pastaj do të kuptuar se njeriu është shumë i lidhur me Allahun kur çka e përmen Allahun. Për ata pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë yekulullahu tebaraka ve teala. Allahu i lart madhruar thot ana inda dhanni abdi bi. Unë jam aty do të thon ku mendon robi. Allahu te baraka wa ta'ala, në hadithin kutsi ka thonë, unë jam të mendimi i robit tim. Wa in dhakarani fi melejn dhakartuhu fi melejn khairin minhum. Unë jam dhe me thonë me ato, ku do që aj është. Nësaj mu më përmen në një ndaj, ku është me shumë njerës, edhe unë e përmen në një ndaj, apo në një mezhlis, ku ka krijesa, dhe me thonë, ma shumë se sa atje poshtë. Wa në ma hu i dha dhe kërëni, une jem me atë thëtë Allahu, kur a jem përmen mua. Nëse jem përmen në vetën e vetë, me thonë, kur onë vetëmi, edhe unë e përmen e atë kur është vetëmi. Kur jem vetëmi. Pra nëse, Allah thëtë, nëse robi më përmen mua, kur është ajtë në vetëmi duke ndajtë, dhoma, apo në kera, apo në rrugë, apo në gjami, apo në punë, apo në dikën tjetër, atër Allah thëtë, edhe e përmen e atë kur jem i vetëmuar. Ku nuk i ka të afër me laqët. Po nëse më përmen në një mezhlis, në një ndenjë, që ka njërës dhe më thonë shumë, edhe unë thëtë e përmeni në një mezhlis ku ka krijesa shumë, është fjalla për me laqët. Bërë thëtë ajo ndenjë është edhe me e mirë. O inë të karrëbe i leje, shqibrën të karrëbtu i lejhi dhe raa. Nëse
ai afrohet e kone me plomb, one i afrohen atina me brel. Më thonë, ti nëse pak afrohet e ka Allah, Allah afrohet shumë të këti. Dhe nëse thot Allahu Gjeleshanuhu, nëse ai drejtohet ka onë me hapa, one shkejt e ka i me nëzitim, shpejt Allahot përgjigjet. Shpejt Allahot përgjigjet në lutin kërkesën tonë. Edhe këtu jenë të relajmërimet të cilat i ka përmend Allahu te bareke ve teala, për ata besimtarë dhe besimtare që përmendin Allahun te bareke ve teala, dhe në këtë kapitull ka shumë çka të thuhet, mirë po do të pas parasysh se një njeri shkoi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ju ankuë, i tha o i dërguar e Allahut, tregoj diçka, tha, më mëso diçka që nëse e praktikoj, tha, jam i lidhën me Zotin. Sepse dispozitat e fes, apo obligimet e fes jenë botë shumë ta. Edhe nuk po kam kohë, nuk po kam mundësi, ndashta, me i kryet e gjitha, atëre më mëso diçka, më tregoj diçka që nëse e praktikoj, unë jam shumë i lidhën me Zotin tim. Pejgamberi, sallallahu alejhi dhe sellem, i tha, la jazalu, lisanuka ratban min dhikrillah. Që do të thotë, letë që ndroj gjuha jote e lagur çdo herë duke përmend Allah. Pra, kjo gjuhë që kemi, letë lagët, mos të teret, po letë lagët duke përmend Allahun te bareke ve teala. Ibn Abbasi radhiyallahu anhuma ka thënë me përmendjen e shpesh të Allahut, nën kuptojmë përmendjen e tij ditë e natë, kur shkon e kur vjen, në mirësi dhe në veshtërsi. Kështu do më thonë kuptohet përmendja e Zotit. Ndërsa Ibn Tejmije, rahimahullah, ka thonë kush vazhdon në dhikret e caktuara që jenë transmituar nga pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe i përmend, më thonë, ato dhikret, apo e përmend Allahun, para hyrjes në shtëpi, dhe pas hyrjes në shtëpi, para dalës për shtëpis, e përmenë Allahun para hyrjes në gjami, edhe gjatë dalës për gjamis, para hyrjes në toalet, edhe pas dalës për toaletit, para veshës, para zhvesjës, para ushqimit, pas ushqimit, kur të bjen me flejt, kur të zohët, edhe kur të hypë mjetin e ullëtimit, kur të zbret me mjetin, nga mjetin e ullëtimit, para veshës e robave, pas zhveshët e robave, e të ngjajshme me këto, ai është prej atyre besimtarve musliman që e ka përmend shpesh Allahu. Pra, sipas këtyre argumenteve, të ngjajshme me këto, kush konsiderohet që e përmend shumë shpesh Allahu? Besimtari musliman konsiderohet se e përmend shumë shpesh Allahun, kur e përmend atë para se të bije me fjet edhe pasi të zgjohet, para se të hynë në banjo edhe pasi të del prej banjos, para se të vishet edhe pasi të vishet, para se të dal prej shtëpis edhe para se të hynë në shtëpi, para se të hynë në xhami edhe pasi të dal prej xhamis, para se të hyjë në mjetin e udhëtimit edhe kur të zbret prej mjetit të udhëtimit, para se të hynë në treg apo pasi të kryen tregtimin kur të blenë, do të thonë gjana, edhe para ushqimit, edhe para pas ushqimit, para veshjes, edhe pas zhveshjes. Në këto raste, nëse ne, do të thonë, kështu e përmendim Allah, e përmendim edhe në gëzim, kur kemi gëzime, edhe kur kemi sprova fatkeqësi, e përmendim Allahun në lehtësi edhe në vështirësi, e përmendim Allahun në varfëri edhe në pasuri, e përmendim Allahun në dhunti, në begati, e kështu me radhë, qëfar konsiderohemi? Konsiderohemi prej aty në besimtarë musliman që përmendim shumë shpesh Allahun te bareke ve teala. Dhe përmendja shpesh e Allahut dëshmon, përmendja shpesh e Allahut dëshmon për dashurinë e madhe që e ki për Allahun. E donë ato shumë.
Për ata dhe Imam Ghazali, Allah më shëroft, autori librit Ihya Ulumuddin, këtë librin Ihya Ulumuddin e përmendu me thonë disa kategoritë njerëzë, duke thonë, ku njerëzë të bëhen në një vend, dhe se cili prej tyne e përmend atë që moratori, muret e shtëpis, apo muret e ndërtesis, bujku i përmend arat, i përmendu me thonë punimin e arave, trektari i tekstilit i përmend tekstilin, pëlhurat e tekstilit, a i tjetë dhe me thonë që blenë mjetit e lotimit, është përshamu kerët, i përmend shpesh kerët. Të gjithë këta dëshmojnë, se i dojnë që ato dhe me thonë profesionet e tyre, i dojnë që ato që i përmendin shumë. E besimtari kur e përmend shpesh Allahun e dëshmon se ai e don Allahun subhanahu wa taala dhe e përmend më shumë se çdo sen tjetër. Edhe më shumë se vetveten e vet. Prandaj një njeri i devotshëm në gjeneratët e mëhershme e përmend edhe fillim të emisionit ka thonë pasha Allahun unë e di kur përmend Allahu mua. Njerëzit e habitun që ishin për rastin e thanë pa ku po dente kur përmend ai, ai tha kur e përmendin Allahun e di që Allahun përmend mua sepse Allahu te bareke ve teala ka thon fadhkuruni adhkurkum më përmendni mua oni përmendni juve andaj është një dhuntini begati e madhe me të përmend Allahu te bareke ve teala e los Allahun teala që të na bën neve prej atyre që Allahu i përmend Kur'an wa dhakirin Allaha kathiran wa dhakirat dhe ata të cilët e përmendin Allahun shpesh edhe ato të më thonë e fjalla për besimtarët që përmendin Allahun shpesh. Allahu Gjeleshan hu në mundsof që të jemi të lidhër me Allahun natën edhe ditën. Allahu në bëf për e tyne që i drejtohemi tek Allah, i drejtohemi Allahut, apo drejtohemi tek Allahut, e përmendim Allahun edhe kur jena në letësi, edhe kur jena të luntur, edhe kur jena në knatësi, edhe kur jena në rahati, sepse kush e përmend Allahun, kur është të më thonë i qetë, kur është rahat, kur është lehtësi, kur është begati, Allahu i gjindet ati robit të vetë në sprova, në vështërsi, apo në fatkeci. Allahu në ndihmoft, edhe me kalu jetën me dhikër në mundsoft. Allahu në falët njëme, Allahu i falët prindrit tonë, i falët mësusit tonë, djetarët, ulemat, haxalarët tonë, këshiltarët tonë, familjarët tonë dhe të gjithë muslimanët ku do që janë, walhamdulillahi rabbil alemin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nebijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi e gjimajin. Të dashur miq, kjo ishte pjesa e parë e misionit Drita e së Vërtetës, ndërka që ne shkëputemi për pak çaste për të rikthyer më pas me pyetjet dhe përgjigjet. Qëndroni me ne. Të ndëruar miq, u rikthyem në studio për të vazhduar tutje me pjesën e dytë të misionit Drita e së Vërtetës, ku edhe më tej do vazhdojmë të trajtojmë pyetjet dhe përgjigjet tanë, të cilat ju tashmë i keni dërguar, ndërka që linjat tona vazhdojnë të jenë të hapura edhe më tej për ju. Adresimet tona po ishin edhe poshtë ekranit, ne do ju rikujtojmë, pra 00414456993 plus 3774547148. Juzërnimi Skype-it Radio Pendimi, rubrika dërgo mesazh në web faqe dhe në aplikacionin Android RTV Pendimi. Ndërka që pyetjet e para tashmë kanë arritur, do vazhdojmë me njëherë me pyetjen e parë e cila thot kështu një motër nga Franca, thot nëse të ik namazi sabaut, masandej, diri kur mund është me bë kaza? Bismillahirrahmanirrahim. Njën nga punët më të dashura tek Allahu i madhruar, është falja e namazit. Po jo veç kaq. Falja e namazit në kohën e ti të duhur. Sepse Allahu i madhruar thot inna salate kanet ale l'mu'minin e kitabën mëvkuta vërtet, namazi u është bërë obligim besimtarve në kohë të caktuar.
dhe koha e namazit të sabahut është prej pas imsakut deri para lindjes së diellit. Kjo është koha që mund ta falim namazin. Ka një kohë aty do thotë mjaftueshme. Po nëse dikush do të thonë e kalon orën me kërsit, edhe ju ka thonë antarët familjes me thirë për me falë namazë sabat, mirë po, ora s'ka bo, ose e ka prejkë dikush ja ka ndalë, ose runa zëtë se ka dëgjue, antarët e familjes nuk e kanë thirë, dhe kur o zhuaj, ka linë djeli. Qka me botash? Me rabdes e falë sënetin e sabat edhe falë farzën e sabat. Edhe kjo është në regullë, sepse nuk e kalon me qëllim. Nuk e kalon me qëllim, dhe me thonë e falë masi të zgjohet nga gjumi, ose nëse dikush ka harrue, edhe kur të zgjohet në orën 8 apo në orën 9, në me shku në punë, apo në shkollë, apo dikun tjetër, i bjen ndërmend se ka falë sabahin, kur ti bjen ndërmend, e falë. Por e falë gjithsesi para se me ardhë diellin në mes, në zenit, që i bjen dikun 35-40 minuta para drekës. Allahu ala. Po, vazhdojmë edhe më ti, me pyetjen e radhës, thotë, e një ditë kam qenë duke agjëruar na file në muajin Sheval, më fani dhe burri kërkon të më afrohet dhe e prish agjërimin. Si t'ja bëj dhe cila ka pas përparësi, agjërimi a burri? Njohja dispozitave, rregullat e fesë është me rëndësi. Çdo herë i jepet përparësi asoj që është më e rëndësishme, pastaj i jepet përparësi asoj që është më pak e rëndësishme. Do të thonë, duhet me i rëndit prioritetet, ajo që është më e rëndësishme qitet në rand të parë. Tash, në këtë rast, që po e bën pyetjen kjo motra, ka qenë duke agjëruar agjërim vullnetar në një ditë prej ditëve të muajit Shawal, që është mas Ramazanit. Po të njëjtën ditë burri i saj ka kërkuar që të ketë, domethënë, kontaktin tim, që të ketë marrëdhënien time. Cilës më i dhon përparësi? A më i dhon përparësi burrit? A më i dhon përparësi agjërimit vullnetar? Normal që jepet përparësi burrit. Jepet përparësi burrit dhe është dash, domethënë, është dasht para se të fillosh me agjeru, atë ditë me pyet burrin, atë pengoj nese nëse agjeroj. Sepse mi përgjigj burrit është obligim është farsë, kur ajtë ka nevoj. Natën apo ditën qoftë. Mi përgjigj burrit pra është obligim. është obligim. Ndërsa me agjeru e ditët apo ndonjë ditë të Shevalit, nuk është obligim, për çka është punë vullnetare. Dhe me thonë, është punë vullnetare. Vullnetaresht e agjerën, se s'ta ka obligu Zoti. Andaj nëse e ke prish, inshallah, nuk e bohur farë gjenahi. Allahu alem. Po, vazhdojmë edhe me te, një motër thotë, dhe shta me bërë një pyjtë, i kam tre vëlezër, diri sa, si janë kanë të martum, kemi fol, edhe pse jemi largë, por si janë martuar, grindja e madhe mes nish, gratë që po shpifin për mua, dhe tash nuk flasin me mua. Unë duha t'i flasë, por ata nuk donë. Qfarë më këshilloni? Ju këshilloj që ti mboni lidhjet me vëllezërit tuaj, ju i thirrni në telefon, nëse nuk u hapin telefon, nuk e qelin telefonin, ju i shkuni mesazh atyne, i përshëndetni, ja urani festat, si që është festa e Fitr Bajramit, apo festa e Kurban Bajramit, apo i përgjizani me ardhin e mujtë i bekuar të Ramazanit, apo diçka të ngjajshme, kur kanë ndonjë rast gëzimin familje, për shembull fejesat e fëmijëve, martesat, i urani ardhjen në jetë, të më thonë të fëmijëve, kur lindë një nep apo në mes, i thirrni, i urani, nëse kanë një sfrojnë dhe një fatkeci, i thirrni, i ngushtloni, apo i këshiloni, e kështu më ramë, ju shkoni në vizit, nëse ju pranojnë, dhe kjo është në regull për jonë stonë. Nëse ata nuk të aqilin telefon, nëse ata s'ti këthejnë mesajë, nëse ata ty nuk të flasin, atër ata janë gjënahqarë, burët, edhe gratë tyre. Atër që të gjitha ata, do më thonë, që të bojnë ty, ne që më thonë, një blok, apo një blokim që të blokojnë, s'lonë me komunikua, edhe i shpusin lidet me ty, ata janë gjënahqarë, ndërsa ti nuk i kërfar gjënahë. Allahu alem. Vazhdojmë tutje, thotë një dëgjuhë se kam shumë frikë nga vdekja, nuk e di pse më duket se në çdo moment po vdes. Më kaplon djersitja, frika, nuk mund të jetoj as jetën mirë. Së mund t'i bëj sendet që duhet mi bëtë të përgjithshme sepse kam frikë vdekjen. Ju lutem një këshill. Frike pa nevojshme. E pas frikë vdekjen për stepri, kështu sikur kjo motra që po e bën pyetjen, kjo është frike teprume. Dhe nuk është e lejume fetarisht ashtu me pas asi frike.
Gjoja që mas pakti do të një friksue është vdekja. Apo sende që mas pakti do të friksue me ati është vdekja. Sepse vdekja nuk ndodhë shpesh edhe nuk i nevoj me u prekupu, ajo vjen vetëm një herë. E ne nuk do të më friksue prej vdekjes, por do të me punue për jetën pas vdekjes. E nëse ti nuk e ki besimin që shdojt, e nëse nuk e ki pun të mirë me Zotin, nëse nuk e ki shahadetin, nëse nuk e ki namazin, nëse nuk e ki agjerimin, nëse i ki mundësit me dhonë sadakë dhe zekate nuk jep, nëse i ki mundësit me shkun haqe nuk shkan, nëse nuk e respektojnë prindrit, nëse nuk e respektojnë burin, e kështu me radhë, atër friksoj e vdekjes, sepse ki problem që shme dalë para Zotit, po ti nëse i ki pun të mirë me Zotin, nëse i në regull në raport me Zotin, atër pëse me friksoj e vdekjes, se pas vdekjes do të vjeni jetë dhe me mirë jetën vë reza, dhe varri besimtari do të shndërohet në kopsht prej kopshtëve të gjenetit. Andaj nuk ka absolutisht të nevojë domthon frikë të tepruar apo frikë të panevojshme me bartë. Mbështetja Allahut edhe lej senet në dorën e Zotit se Zoti është i rregullon më së miri. Po, vazhdojmë edhe më tej, thotë nëse keni mundësi me më tregu domethënien e këtyre dy emrave, Rida dhe Nida, a lejohet të vihet fëmijëve? Nuk e di çfarë domethënë. Okay, vazhdojmë me një mesazhin tjetër, thot, a ka ndonjë lehtësim për neve në diaspor, ku namazi i Acis është në ora 23:30 minuta dhe namazi i Sabat në ora 3:45. Punoj shofer autobusi, është shumë pak, po më bjen me fjet. Allah ta lehtësoft, Allah ndihmoft. E keni vështirë, sidomos disa vene atje ka Skandinavia, bile ka vene që në mes të jatsisë dhe edhe sabat ka një orë e gjysë, dy orë, dikon një orë, por namaz është namaz. Qy do që tjetë do të më falë, nëse nuk më nëshma shumë të pak të në fale vetën farzën e jatsisë dhe bërë flejë. Pastaj nëse lodhësh dhe nuk i mundësi me qëndruhe deri një jatsi, kur të fash farzën e akshomit flejë deri një jatsi. Zgjohë që falë jatsin, pas të e flenderin së Allah. Allah e ju ndihmot, Allah e aletësot. Po, vazhdojmë edhe me tutje me mesajin vijues, i cili thot, më interesan të di pse s'kemi ligjëruese të gjinis femërore dhe nëse marim pjesë, ato numrohen e gisht, a ku është shkako, kur sot kemi teologe? Nuk përdi për ku është fjale, nuk përdi ku është fjale, ligjëruese ka, ka kogja shumë, po nuk ka shumë prapë, do më thonë, shumë numëri vëgër është krasim me numërin e hoxhëllarëve, do më thonë, e ligjëruesve të fesë, sepse vonë, do më thonë, është hapë paralelja e vajzave, në vitet e 90, do më thonë, është hapë me dreseja për vajza, pas taj prej 92, është edhe fakulteti studimeve islame. Ndërsa për burra, me dreseja është prej vitit 1951, nëse zgaboj. 1951. Pastaj prej para luftës dytë botënore, mas luftës dytë botënore ka pas prej burrave që kanë shkuar në botën islame kanë studiuar, ndërsa grat tek dikun ka vitet e 90 apo pas vitit 90 kanë filluar të studiojnë brenda dhe jashtë. Andaj kush ka nevojë për ndonjë ligjërat nga motrat muslimane, nga mësuesit e fesë islame, ato gjinden, ato ka, domethënë ato janë Kosovë, janë Shqipëri, Maqedoninë. Dhe mundim i kontaktu për mes adresave të tyre elektronike, për mes numrat të telefonave, e kështu me. Po, vazhdojmë edhe me tutje, njëherit ju rikujtoj të dëgjues të ndëruar dhe shikues që po na ndiqni edhe nëpërmjet Facebookut, se pyetjet mund t'i drejtoni edhe aty në mesazh ose edhe te komentet në transmetimin direkt. Ndërkaq që mesazhi vijues thotë, hoqë ndëruar, kam një pyetje nëse më ka kaluar dreka pa e fal, a duhet kur të falë jacin një herë, apo drekën që më kam jetë pa e falë? Ja, duhet, para i këndis me falë drekën, pastaj i këndin, pastaj akshomin, pastaj jacin. Jo, dreka, jacija. Po du me thonë, runa zëtë nëse ke harrua, nëse ke harrua, nëse ke fjet, ke qëndu ke fjet, nëse të kara të fekta, në shkatë të nxajshme, e pastaj të kara nërmen që se ke falë, kanë duhet me falë mas pare falë dreken, pastaj ikindin, pastaj akshon, pastaj acin. E ban rënditjen e vakteve, kështu është regulli, me bo rënditjen e vakteve. Sabah, dreka, ikindin, akshon, acin.
Po, mesazhi vjuës thotë, unë përdori lente e kontakti ose thirrza dhe deshta me ditë a e kam në rregull abdestin kur i kam të vendosura lentet. Kur i ke të vendosura në sy brenda? Po, me gjasa ashtu duhet të jetë. Po, në rregull është, në rregull. Vazhdojmë tutje, thotë, selamu alejkum, zotë ju nderoj dhe ju beqatoft. Pyetja ime është, cilat janë benefitet e besimtarit që kur përmendet emri të dërguarit të Allahut, ne dërgojmë salavat? Po, dobit, dobit e përmendjes së emrit pejgamberit sallallahu alejhi vesellem dhe me i qu salavat janë të shumta. Do thotë, kur përmendet emri Muhammedit alejhi salatu vesselam, është nga rregullat islame, është nga edukata islame, është nga mësimet islame që pas emrit të tij të quajmë salavate dhe selam. Pse? E para, Allahu te bareke ve teala ka filluar prej vetes së tij. Pastaj engjëjt me laçet, pastaj çka i thret edhe besimtarët që të i qojnë salavat dhe selam e përshëndetje, pejgamberit alayhi salatu wassalam. Inna Allahe wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuha alladhina amanu, sallu alayhi wa sallimu taslima. Vërtet Allah, dhe engjit me laqet e ti, i qojnë salavat pejgamberit sallallahu alayhi. O ju besimtar, përshëndeteni me salavat dhe selam e pejgamberit alayhi salatu wassalam. E tash salavati Allahut ndryshon prej salavatit të melaçeve dhe salavatit të njerëzve. Do të thonë salavati Allahut për pejgamberin e salatu selam është mëshira e Allahut. Allahu zbret mëshirë për pejgamberin e salatu selam. Salavati melaçeve për pejgamberin e salatu selam është istighfari, kërkojnë falje për pejgamberin e salatu selam. Ndërsa salavati i njerëzve për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam është do, është lutje, është përshëndetje për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Dobi tjetër e rëndësishme është se kush ja dërgon një salavat pejgamberit sallallahu alajhi wasallam duke thënë alayhi salatu wassalam apo sallallahu alajhi wasallam apo allahumma salli ala muhammedin wa ala ali muhammed, Allahu ati besimtari ja qënë 10 salavatë, du me thonë 10 herë e mshiran. 10 herë kënë e mshiran atë besimtarë. Që do të të 1 salavatë, Allahu për ty 10 salavatë. Të 2 salavatë, Allahu për ty 20 salavatë. E kështu mëra. Dobija tjetër e salavatë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam se ka dobi të shumëta, është se salavatët tona, për shëndetje tona, i shkojnë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ja rrinë, du me thonë, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në farforme komunikojmë, do të thotë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë kur ju më dërgoni salavate dhe selame, atu më vinë mua. I thanë të pranishmit, atu më paraqiten mua salavatet e juja. I thanë të pranishmit, po çysh i dërguari Allahut, ty të vinë salavatet kur ti do të thonë je tretë, ke vdekur, ke shkuar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju tha shokve, Allahu tha ja ka ndalu, ja ka bo haram tokës, me i hangër, me i përpi, me i tret trupat e pejgamberve. Tjetër, nga dobit e salavatit, është se dëshmohet lidhja shumë serioze, dëshmohet dashuria që kemi ndaj pejgamberit alejhi salatu vesselam. Nuk është i njëjtë sikur ai besimtar që i çon salavatet dhe selamet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e sikur ai që nuk i çon salavatet dhe selamet. Ai që i çon salavatet dhe selamet është një dobi tjetër, është një njeri bujar, është i gjymert në raport me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ai që si çon salavatet dhe selamet kur përmendet emri i pejgamberit alayhi salatu wasallam është kopratës, është tahmaçar. Andaj ka edhe dobi të shumta të tjera, por këtu ndoshta janë ato dobit më të rëndësishme, Allahu ale. Po, vazhdojmë me mesazhin vjuës, i cili thotë, e kam një motër të sëmurë, por burri i saj e ka prerë një kurban. A i ndihmon diçka kurbani? Ja, si ndihmon. Kurbani nuk është për të sëmurë. Kurbani dhe thotë, e ka kohën, e ti kur therët. Dhe e dim në më thonë, se koha e therët së kurbanit është dita e pare kurban bajramit, dita e dy, dita e tretë,
edhe dita e katërt deri në zëm të namazit të ikindis. Këto janë ditët e thejeve se kurbanit. E nëse motër është e smurë, dhe ti po donë diçka me bo për të që Allah të ashërën atë, t'ja lecën dhimbit smundjen e saj, atëre ep sadaka, jep sadaka. 10 euro, 50 euro, 100 euro, jepu nevojtarve, jepu jetimve, jepu skamnorve, jepu të varfërve, jepu të gjorve, jepu atyne që janë rrugë të Allahot, atyne që studiojnë rrugë të Allahot, atyre që kanë borgjë, e kështu me radhë. Dhe ata do të bojnë doa dhe inshallah, sadakaja do të bojnë shkak për me usherua. Sadakaja nuk i shërën njerëzit. Miku nuk i shërën njerëzit, hoxha nuk i shërën njerëzit, po bon shkaktar. Për ata pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, shërëni të smurët e juaj me sadaka. Shërëni të smurët e juaj me sadaka. Allah e shëroft motën e juaj. Allahumma amin. Mesazhi juaj është të si bëhet shpagimi i një gjëje që ke premtuar e se ke realizuar. Për shembull, një fejese e cila më pas nuk realizohet shkaku që nuk dën njëri nga të fejuarit, djalë apo femër. Nuk ka kurqë, s'ki nevoj me shpagu kurqë, t'i ke thonë ka mu feju, s'ka dash pala tjetër. Tëna nëse shkojnë, nuk shkojnë gjanat me zërë, po tëna nëse shkojnë me zërë, dash një me zërë nuk shkanë. Nëse nuk dënë vajza, djali dhëtë më të rihikë. Nëse nuk dënë djali, vajza dhëtë më të rihikë. Dhe me thonë ata jenë të fejuar, apo fillimi dhe më hëni kontaktit, nuk kanë hynë jetën bashkërtore, dhe me thonë jetën intime, edhe nuk ka gjatë keqë, ndahën, dhe me thonë se cili shkanë me ato që edhe. Po, vazhdojmë edhe me te i thotë, në të shëhut, a du të shiqoj gishtin apo se gjatën? Po mbarët, nëse e mbon gishtin e ngrehun, e shiqon gishtin, nëse e mbon gishtin të shtrim, atëre shikon atje në se gjatë. Allahu alem. Po, në mesazhi tjetër thotë, kur janë tre veta në shoqëri, dy veta folin shumë e i treti e ndjen veten të tepruar, çfarë duhet bërë? Po nëse dy flasin, një Allah fazan, dhe stalë shojnë ranin korë dhe e shë vetën që i e tepër, qavë, largo prej aty në shohë, leja ta gjeni shosh një tjetër, apo dil ma rallë, mos dil shpesh me ata njerës që stalon me venin që e meritan. Nëse nuk tipet rani edhe vendi që e meritan, atëre e ndronë shosh një dhe nuk ka gjatë keqë. Allahu alem. Po, vazhdojmë edhe te, tani kemi edhe një telefon, cilën do të tajnë ku atërën, pa më dojnë më shumë ko, të shumë se kush nga telefon, atër, alo për shëndetje. Selam aleikum. Aleikum salam, rahmatullahi barakatuh. Po. Para që të pidoni nga Belgjika, përshëndetje vlla na hoxhën. Përshëndetje edhe për juve, mirë se erdhën vlla nderuar. Faleminderit Allahu shpër. Faleminderit se jeni. Kam dy pyetje që është e shëmuar për rrugë. Po, patjetër, mund të filloni me pyetjen. Kam dua të di për një dua që është që i ka bërë Xhibrija alayhis salam Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me lutja për shërim. Cëllashta është bismillah pika apo bismillah kopik? Që sa e dhe oza? Qysh po thua? Bismillah? Bismillah? Bismillah pik, apo... Qka di ashtë të shakum dhe gjuhë? Ja, nashtë ke... Doa e që i ka bu për... Nashtë ke dhe gjuhë gabimisht. Osh një doa që e ka praktiku për i gamë e s.a.s. Bismillahi erqik, min kulli shenj u dhik, Allahum me shfik. Këtë doa e ka praktiku për i gamë e s.a.s. Bismillahi erqik, min kulli shenj u dhik, Allahu me shfik. Këtë do... Këtë është e mundrejku nga tru, oke, e për ndihë Allah shkëve. Amin, amin. Pyqa dytë është, qëka do me thonë me fjona rrëshdi që është në sërën zedë? Qëka do me thonë një? Në rejku, pyqa është e qartë, vëlla Fidan. Në ishë për bletë, për etat një. Allah ishë për bletë dhe juve, faleminderit për telefonatën, natën e mirë dhe selam. Po, që përgjishën e parë vetë se e morin, e mund të vazhdojmë inshallah me pyetjen e dytë, përgjishën e dytë saksisht. Pyetja e dytë ishte çka do të thonë fjala rushdi. Po. Rusht është në surën Al-Baqara, la'allahum yarshudun, do të thonë udhëzim i plot. Udhëzim i plot. Udhëzim do të thonë kulminant. Rëshada, që përmenë e surën gjindë, me thonë, me i udhëzu është fjallë. Allahu alem. Po, mesajë viju e sëtët, ka kalu shumë kohë dhe kam borqë të Ramazanit. Nuk e di sakt, a bënd të agjeroj ma shumë ditë që kam, se për afërsisht, nuk e di. A kam gjuna nëse agjeroj ma shumë? Jo, ma, gjuna e ki nëse agjeroj ma pak.
ndërsa ma shumë është ma mirë. Është mirë çdo njëri prej vëllezërve apo motra kur lën ditë pa xhero për arsye të forta, arsye të justifikueshme se Ramazani nuk lehet, asnjë ditë Ramazani nuk lehet për çef, po prej zorit, atëherë ato ditë i shkruan. Për shembull, zakonisht motrat kanë 5-6 ditë, 7 ditë gjatë Ramazanit, çdo Ramazan derisa të kalon ajo faza, domethënë e menstruacioneve, dikur pastaj mas moshës 4-5-10, pastaj nuk kanë menstruacione, atë agjerojnë komplet Ramazanin, po deri në atë moshë çdo vjet ju jesin disa ditë. Edhe ato ditë du të me regjistrua, edhe me fillu me një herë mas Ramazanit me i kompensu ditë për ditë. Po tash nuk e dina i kije për shembull 30-35. Sa du të me agjerojnë? Po agjerojnë 35. Ma mirë me pas ma shumë se sa ma pak. Allahu alam. Po, vazhdojmë edhe më tej, thot, hoqëndruar, çfarë lutje preferohet pas për martesë si pas fesë? Në kohë që me thonë do një lutje të veçantë, që me thonë e ka përmen Korani, apo e ka përmen pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, por lutje të rëndanta, o Allah, të lutem, ma cakto du të thotë për grua apo për bashkëshorte, ato që është hajër për mua, ato që është hajër për fejën time, ato që është hajër për familjen time dhe për jetën time. Bon do kështu të ngjajshme do të them, lut Allahun me ta dhënë një fat të jetës të mirë, një grua të devotshme, edhe çka do të më interesoj me jetë, diçka që është e paraafërt me ty, e ngjajshme me ty. Jo dikush për shembull nuk e ka shkollën e mesme, e lyp grua me fakultet. Apo e lypë grunë me magistraturë, apo me doktoraturë. Nuk i ka 100 euro në gjep, ndërsa e lypë një grunë që i ka 1 milion euro. Për nuk shkojnë, thua. O është vetë i shkurt me tro, për shambull, 1 metrë e 60 cm, ndërsa grunë e lypë 2 metrë. Për nuk shkojnë më revlak të urtët, me posë për shtachmerin, me konsit njëjt, njëni me tjetërin. Andaj pra, me u mundu me gjithë dikant për afert. Për afërt, sepse përshtatshmëria të ndihmon jetën bashkëshortore. Në qenë si të njëjtë, si të ngjashëm, të ndihmon jetën bashkëshortore. Apo dikush është i pahjeshëm, nuk i ka vonë Zoti hjeshi, është njëri mirë, është njëri devotshëm, po bukurinë nuk ka. E shkon interesuar për një vajzë më të bukur në qytet që është. Po mos interesa për ta marrë djalë. Se nuk mundesh ti më rahatu me ta. Se ajo sahar të shef ty, do të thonë, ajo mërzitet edhe nëse të pranon. Mërzitet edhe çfarë burri, ona çfarë gruaje jam. Po qysh me u mundu dhe me thonë të për afert me shkollim, të për afert me mentalitet, të për afert me mosh, të për afert me pasuri, e kështu me radhë. Allahu akbar. Po, vjojmë edhe më tej, thatë një pyetje burri, më është i shfrenuar pas epsheve nuk po mund të përgjigjem kërkesave të tia. A më pranohet namazi? Do të më përgjigj burrit. Edhe në qovë se du të me lanë anash punë dhe tjera. Namazin du të me falë pa tjetër. Namazin vjen para burët, e para nanës, e para babës, e para fmivë, e para krejtëve. Se namazin, thot, është lidhja më e sinqertë me Zotin, me kryusin. E kryusin du të me lanë për parësi para kryesave. Por nëse burët nuk pretë, për shambull, është, dhe më thonë, lidhonë shumë asepshit, edhe së mund është me i falë sënetet, atër i falë vetëm farzët. I falë vetën farzët dhe përgjigjë burit. Po një motër nga Franca thët, kur të lihet emri fëmijës së posa lindur, ja lëm emrin dhe ja thirim e zonin në veshin të djathë dhe duhet në të majtin kur të me ja thire zonin dhe pas fjallës hajalen fele, hajalen sale, a duhet me thonë la haule vë la kuve të illa billa. Këtu se dy pyjtje për mdu këtë janë. Po, pra për procesin e lindjes tek... Pasit lind fëmiu, me një zotë qetë, me një zotë do më thonë dë vogël, i thirët e zonë në veshën e djathtë, edhe fëmija do më thonë e njën fjallën e parë e njën do më thonë emën e Allahot, Allahu Akbar. Gjatë thirës e zonët, kur thirët në gjami, ata që e dëgjojnë e për cilën, kur thëtë thirë se e zanët, më e zini, hija ala sala, ata që dëgjojnë, thujnë, la haule, wa la kuete illa billah. Hija ala fela, la haule, wa la kuete illa billah. Emrin,
ja vendosnin ditën e 7. Vendosja emrit në ditën e 7. Po nëse lind në spital, edhe duhet për procedurat regjistrimit, atëherë e emërtonin në ditën e parë dhe këtë në rregull është. Po, vazhdojmë edhe me te, pyetja vjuhës e thotë, në fali namaz, po kam një hal, namazin e sabats, po muj e fali, ngrej zilen e telefonit, po nuk muj e qoj kryt, nuk e di pse. Po pres një përgjigje. Po, sigurisht, Allahu alem, po sigurisht ndaja e gjatë natën, edhe lodhja me pun ditën, ta rëndojnë zhumin për namazin e sabahut. Nëse natën rënë shumë, e lodhë vetën, nëse ditën punën shumë, normal që në sabah e ki fështirë me uzu, por së dhe shqytjet do të me regullu ararin e gjumit, edhe do të me regullu ndajat, edhe do të murujt pej harameve, sepse edhe shikimi haram, e dëgjimi haram, e përgëjimi, e thashëthëmet, e etiketimet, e shpifjet që po i bojnë sot shumë në popullin tonë, po në popullit e tjerë, këto gjitha qka të rrezikojnë namazin. Pra ta njerive e ke ponë nuk mundet me falë namaz natë, pse? Kanë thonë djetarët nuk e lonë gjënahet e ditës, nuk mund me falë namaz në sabot, që nuk e lonë gjënahet e natës, apo këto, e tash nëse dikush ka ndo një rast veçantë, që nuk lodhët shumë ditën dhe bjen me kohë, me fjetë e këtë, por nuk mund zëvot, atërë është mirë me kontrolu vetën, ko është defekti, ose me shkute ndë një mjekë mu konsultuar, por nuk mjafton vetëm oren me lonë, me thirë, por do të edhe për shambull ajë që është i martum, i thëtë edhe gruës, ajë që është i pa martum, i thëtë nanës, i thëtë babës, i thëtë laot, i thëtë motrës, ai që është vetëm banes, jo thët shokve, njonit i thët thërën ura 04, njonit 04 e 5 minuta, njonit 04 e 10 minuta, e kështu më radhë, edhe dalë nga dalë, do të me ushtru, do të thët vetën, edhe me uzhua, me po dhikrin para gjumit, me ra me namaz, me ra me abdes, edhe besoj që në kur bjen njëri ju me abdes, me namazin e vetrit, me dhikr, besoj me emën të Allah që ka me uzhua, kush ka qef, kush e ka gajle, namaz, havojt, Allah ja mundësen me falë, kush thëtu në qohëna, për nuk e ka problema qohët asë qohët, Allahu s'ja mundësën me u qohë, Allahu alem. Po, mesajë tjetër nga një shikua se thëtë, kam një kohë të gjatë që bëj namaz, por nuk mund të koncentrohem në namaz, më shkon mendja në gjërat të përditshmërisë, duan një këshillë. Po një ditë i shkojnë me aty që ka dënaj. Dikush është i dhonë në mas biznesit, në namaz i shkojnë menjat e punat e biznesit. Dikush i dhonën mas televizorit, met gjatë namaz, dikush të televizorit, dikush i ka të internetit, të telefonit, dikush të gruja, dikush të burë, dikush të fmi, dikush të parja, dikush një kun tjetër. Kush e ka për një me namazin, edhe dënë me konë i lidhën me Zotin, nuk i me me të buka, as të ujt, as të familje, as të ajo, po kur është koha, me rabdes edhe i drejtojt Zotin dhe krejt, i thëtë, anësh, i len anësh. Ju thëtë, kam ko për ju, ndërsa për namaz, nuk kam ko dhëtë me falë namaz. Edhe kur thua, Allahu Akbar, Allah është me i madhe, këtë tjetë e ma të vokil. Ta shmirësh me këto që është me i madhe, jo me ata që jenë të vokil. Se pas i të lidhësh me Allah, gjithë sen është me e vokil se Allah. Po, vazhdojmë edhe më temi, pyetje në vihu se, thëtë, kështu, a është gjuna me fry me Kur'an për fëmit dhe për burin, që a i po lunë shumë pastore dhe po moshan shumë nërsy qdo kujtë? Ska të bëj këtë, kur gjë bure me të frime? Këto a i njeri, do me thonë, i që regullum, njeri i devijum, njeri i dhanën mas epsheve, që ka të bëj këtë të ashtu me uje, me korane. Mëse bën i gjithë sen, a i njeri do në lo me lujt atje bastore, me fitu pare. Ta shka me i bona atina, a me uje, me korane të me nërpi bastoreve? Jo, a i njeri e psharak, o dhanë mas pareve. Se kur themi e psharak, nuk do me thonë që veç të një mojtë metë të epshja apo të këmardhanjet. Epsharako është aji që epet mas një shumë, mas një punë me tërqenjen. Shumë do me thonë një përkushtohet një punë. Edhe me hongër shumë, 5 herë në ditë të është njëri epsharak pas ushqimit. Edhe me pi shumë është epsharak mas pijeve. Edhe me shëtit me bëjët poshtë edhe lartë me nejtë natë rrugë është epsharak, se është i dhonë mas rrugëve. E ta është të skotë bëja i. Është mirë me konsultu një psikiatra, një psikologa, një neuropsikiatra, një hoxha, dikën, edhe një tregu me thonën e, ves, aty për rrise, unë nuk e di që është në gjenja se se kom provu kur me lujt lojrat e fatit, dhe me thonë me lujt bijaz, mirë po, ata që kam provu, thujnë është sikur alkoholi që të tërhjek, apo sikur droga,
që s'mon është pa ta, edhe këtë lojat e fatit janë qashtu, do të mu largu katal dale, do të me i ra veti, mas me opendue, e kështu me rap. Ndërsa fëmijt me i këshilue, me i mësue, me i odhëzue në rrugë të Zotit, nësë është nevoja edhe me i kritiku, ka pak edhe me i qërtue, edhe kështu, besoj që rregullohet. Po, vazhdojmë edhe më te, thot, një dëgjuese, apo shikuese, elhamdulillah prej Allahot, jam e pasur dhe e pamartuar, vlezrit kanë më pak pasuri, pasi unë kam të ardhurat e mira. Ata nuk janë të gjithë në punë dhe nuk mundohen shumë për të punuar çdo punë. A bëj keq nëse ju ndihmoj, ju jap prej pasurisë time pasi kam frikë se po i ndihmoj ata që të bëjnë përtac dhe të mos punojnë. Nëse ti ju jep, edhe ata bëjnë përtac nuk punojnë, bëhen dembel, bëhen parazit, jetojnë kurrizin e të tërkujt, mos ju jap. Po nëse ti ju jep, po ata prapë interesohen për punë, gjejnë punë, punojnë, fitojnë nga pak, po sfitojnë shumë sa për mi mjaftu aty, në t'ju ndihmojnë nga pak. Sa për mi ambullu ato boshleqet që ata s'munden me imbullua. Allahu ala. Po, pyetja radhës të të fali 5 kohë namaz, rri me abdes gjithë, por nga një herë në namaz, goja më hapët, a më pranohet namazi dhe nuk e ndërpres, por me gojë mbyllur, por me mend foli në ato momente diri sa të më kalon. Jo, nuk fol me mend, po e ndal namazin, do me thonë te aty të hapët goja, edhe i mshel vrimat e hunës kështu, me dy gishtat, gishtin e marrë dhe gishtin të reguës, i mshel vrimat e hunës, edhe këto pjesën tjetër do me thonë të dorës e qëtë goj, edhe i mshel hunden, kur të kalon këtë proces i hapjes e gojes, atër e fillon me lezua, jo ti tu të hapë goja, tu i majtë me të të lezimi, nuk më nëshështë. Po, pyetja radhës thot, çfarë duhet bërë ndaj një gruaje që nuk i bindet burrit? Çka do të më bëj? Do të më bëj disa gjëra. E para, do të më shpjegoje obligimet e gruas ndaj burrit. E para. E dyta, duhet më këshillue me mësues, se sigurisht ajo që si bindet burrit, është fjala më u bind burrit në halal, në gjëra të lejuara, jo në haram. Se në haram se ka obligim gruaja mi u bindë burit, po punë të halalë. E dyta, me këshillue edhe me jamësue ato gjanë dhe mënë që aje nuk i bindet burit, e treta me i pa arsyet që ka po e ndalin ate, që nuk i bindet burit e saj. E katërta, nëse nuk mund është të me regullu këto, atër me gjithë një mësus e të fes, ose një mësus të fes, një hoxha, po dikën me këshillue ate, edhe me qenë prezecen e juj, ju dy dhe të të dhaj, edhe me pa, do me thonë, defekt, me pa problemin ku është. Apo rrëna, zot, mund të ketë edhe ndë një ndikim nga jashtë, që është magjia, apo gjendë, apo të qëra në gjajshme, edhe i flasin gruës, apo i pëshpërisin gruës, edhe mundohen me iftoh raportet me burët. Se një gruës që nuk i përgjigjet burët e saj, ajo herë të avon, do mund ka me pas probleme serioze një jetën bashkëshërtore. Që burë i pretë një javë, një muje, një vjetë, dy vjetë, pëzit, edhe vjetë, për diku i vjen të hunda dhe qka e prish jetën bashkëshërtore dhe ndahtë. Andaj disa gra me qëllimi largohin burat e vetë. Si bindet, se respektan, se dëgjan, si kryen ato që farë kam burri, edhe burri qka zhganjet, ftohet, edhe dërnë nga dhe largohet, largohet. Bile bile në është e pelqen jetën vetëm e jetu, asë mos me gjithë një gru tjetër, vetëm, mos me pas dhe me thonë qatë presion për i gruës, ose qatë munges respekti, ose qatë injorim që nga bon e burët, sepse ka gra që i njerojnë burët, i nënshmojnë burët, edhe i tërpnojnë burët para familjes, apo para fëmijëve, apo para dikuj tjetër. Pra këtu me një fjallë jenë shkaku kryesor se bebi kryesor mi largu burët për shpëpis, runasët. Po, vazhdojmë edhe me tej, një shikues të kur është koha e namazit natës? Prej mas namazit jacis, deri në imsak, është koha e namazit të natës. Po, shikuesi tjetër thot, a mui me i besu kësaj smundje koronavirusit? Po, nuk është kushti imanit i besimit. Nëse i beson, mirë, nëse si beson, problemi jetë është, nuk e kina i farë, që me thonë gjënahi me denu zoti. Por nëse të bjen koronavirusit, pas taj përballu me gripin. Po, vazhdojmë edhe më tej, thot, kur vdes njeriu thot se i ndjen gjitha, andaj duhet pasur kujdes me kufomën. A duhet të vdej kurit t'ja heqim dhëmbët e riparuara, apo jo, sidomos tash me implante e çfarë të lloj të dhëmbëve? Ja, ata do me thonë dhëmbët që jenë ngjitur që jenë me implante të mbjellur, ata nuk hjekën, ata nuk ujnë anë me martë, është i stomatologën atë edhe me shtrafa me nëzirë dhëmbët.
Po nëse i ka dhënë kështu të nxitëm, kësi të thjeshtë, që jenë do më thonë të lirë, edhe e pengojnë, ata ja hjekë, krejt ja pastrangojnë, edhe kryet më habet. A do të më urujt? Po, do të më urujt, sepse në momentin kër del shpirti prej trupit, engjët me lashet e bartin, shpirtin e majnë nalt, edhe shpirti, derisa të pastrohet ku forma gjenazja, derisa të parfymoset, qefinoset, shtijet në qefin, derisa të shohet e vorri, derisa të lëshojnë vërë, do më thonë të në kohën në shpirt është që është ishëqume me laqë. Andajt me pas kujdes që shpo silemi, se nëse silemi mirë, a i knaqët para me laqëve. Nëse silemi keq, a i ngushtohet, tërpënohet, që shë ngushtohet njëri para njerëzve të devatëshëm, para njerëzve të sinqert, para njerëzve të mirë. A knaqët njëri, kër e shëf, kër vinë dë musafirë, dë figura serioze, dë njerëz të devatëshëm, dë njerëz me autoritet, dhe njerës të mirë, a knaqët kërë i shef mi që posilën mirë, familja mirë po. A i vjen marë, tërpnohet kërë i shef familjarë që posilën keq po. Qështu është edhe shpirti para me laqën. Disa shpirt a knaqën se shohin mirë tek trashigimtarë pasarësit e tyre, disa mërziten. Disa mërziten se shohin keq, edhe shumë keq i shohin dhe mund familjarët e tyre gjatë qësa i kohët dhe sa të varroset njeri ju. Po, tani kemi edhe telefonatën e radhës, cilën do të ekuadroj, shohin se kush nga telefonat. Ale, po shëndetje. Selam aleikum. Aleikum selam. Unë e bërë një pytje, po ndoshta ose të ma kuptoj pytjen, desha një sharim për këto ligjruzet të gjinisë emrore. E kësha pjallin në këse nuk po marrin pjesu në radio pendim, për shembo, ose në televizion, ose a nuk kanë të drejt, si janë galoni ju, apo ato të kanë duzim të malë, se kom preokupojnë për dërshje. Kur po kemi teologe njështë, kom duke të sotë e skajtite, a shumë rralë në gjitha për në mëronë të komandë në kjesë në ligerata. Sigur juve, për shembo, në emisione të radio të di. Po. Ndrejko? Po, tani po, sepse sa i përket mesazhit nuk ishte theksuar pjesa mediumit, por vetëm ligjërimit, dhe ligjërimet mund të përfshijnë ndoshta edhe në përvende publike, në xhamin. Në rregull, në rregull. Faleminderit edhe juve, natën e mirë dhe selam. Sa i përket kësaj çështje, kjo është çështje teknike, edhe unë nuk kam të bëj me këto. Unë për këtë çështje profesionale jam përgjegjës, edhe dha përgjegjësi, edhe qëndrojmë mbra pasaj qëfar e them, edhe qëfar bëj. Ndërsa kjo qështja tjetër e pjesmore së motrave besimtareve, së mësuset e fesë që kanë kryrë shkollimin fetar, pëse nuk marrin pjesë, kjo hynë do me thonë në qështjën e menaxhimit të radio televizionit pendimin, do me thonë menaxhmenti, drejtori, stafi, ata do të këtë qështje me trajtue. Unë të jemi sinqert me këtë motërën, po edhe me të tjerë që përna dëgjojnë po shikojnë nuk ka pas në kërkesë, ndoshta hira e para, po e dy që po e dëgjoj. E nëse ka kërkesa, na jemi të hapur. Na jemi të hapur, atë që mund të bëjmë, atë që sa ka mundësi të bëhet, sigurisht se stafi radio televizioni pendimi do të bënë atë nëse paraqiten kërkesat, nevojat. Vetëm se këto puna bëhet ekskluzivisht, do me thonë, në fise bila për hirtë zatit, nuk ka ndo një pages. Ndoshta dikush për me arpe një qytetit, me legjerue këtu në studia, në krye qytet, apo atje në Zvicër, apo në Austri, ku janë ato studje tjera, ndoshta do dikush me ja pagu me ditje, me ja pagu rrugën, apo me ja pagu naftën, apo di, aty është pak problem. Sepse nuk ka ndo një budget që mëne, do me thonë, me i pagu gjithë ligjëruës që ka vinë këto. Për shkak do më thonë të mungesës bugjetit. Po si do që tjetë, unë e shkruj të pyetjen këto, apo këtë shqecimin e kësaj motrës, edhe inshallah me stafin privatisht nesër, se sa unë të dashkur të përfundim e si unë është dëvonë, por nesër, apo në ditët në vim, do të diskutojmë edhe nëse ka do më thonë interesim, edhe nëse ka motra të interesuara të cilat vinë në studia, nuk është një farë problemi edhe pëse të nejtë duhet pak me ndryshku gjonat, sepse edhe teknika, du me thonë, edhe moderator, du të mja gjithë një motër moderatore, po ndashta, edhe kërë regullohet. Allahu alem, Allah e shpërblift.
Po, dhe si informacion tjetër, në TV kemi dhe ligjërata tjera portencizuara, pra shtu jo nga Radio Televizioni Pendimi, dhe mund t'i shikojnë edhe aty, ndoshta jo shpesh, por si do qoftë kemi edhe aty, her pas here mund edhe t'i shikojnë dhe t'i përcjellin. Vjojmë tutje, thot, a është drejt vëllezërve të ju ndalojnë vllaznive që janë në kurbet e kërkojnë hisin e babës që prindrit kanë vdek, por ende se kanë definu se kanë da oborin që ka vend edhe për vllaznin tjerë e që dëshirojnë të ndërtojnë shtëpi në obor? O ata të Kosovës nuk dojnë të hynë këtu në hise? Gjëna i madhë është. Gjëna i madhë është me a hongër hisin vllau, qoftë e imprendim, qoftë në lindje, ku do që tjetë. Gjëna është me ahongër hisën motrës. Duhet me alon hisën edhe vlaut, duhet me alon hisën edhe motrës. Sepse ndarja hisës nuk është si pas preferencave tona, që është du onë me anda, edhe që është du shti me anda. Se sa i takon vlaut, se sa i takon motrës hisët e baba, se sa i takon nanës, se sa i takon babës, e të tjerve, këto e ka caktuar Kurani. Edhe ai që besim të musliman, edhe beson Kuranin, e bën ndarjen e pasurisë sipas Kuranit. Po tash po duhen me lëshu pe, po du mi adhon për shembull 5 are, po du mi adhon 5000 euro më shumë, po du mi adhon një kerr vllaut motës. Nuk ka gjë të keqe. Po fillimisht do të mu dakordu, mu pajtu që me onda, do me thonë ashtu që shka thonë Zoti. E tash pëse ti jem përëndim e kipara, ato hisën e babes tonë, kur ty kërkush të me ta marë? Saj që ta mërë, në ditën e gjykimit ka me qitë në qafë, edhe ka me dalë para njerëze, edhe ka me dalë i tërpënume dhe i nënçmume dhe i pështërume. Jo, ku me ditë sapo dhe sa ploma me ta marë, me qëllim, edhe për qaq, hise ka me dalë para Zotit gjenashqarë. Andaj me i privue, me i ndalë njerëzit prej hisës, është prej gjenahave shumë, shumë, më thonë, të rezikshme. Për jam mërë ato që jo ka caktu Zotit, nëse nuk kishin pas ata të drejtë Zotë e kishë ndaluar. Kishë thonë ata që punojnë dikon kështu apo ashtu ndaluan për hisës, por gjithë i ka leju Allah dhe gjithë ju ipet aqë sa ju të kanë në bëhet ndarje dhe më thonë në mënyrë proporcionale si pas udhëzimeve, mësimeve koranore dhe udhëzimeve që ne kalon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po, një shikues tjetër thot, shumë xhamat kanë hyrë në namaz vetëm me namaz të xhumas dhe aty kanë mbetur ja me vite. A ka ndonjë këshill për ta? Po, ata do të me mësu pak ma shumë. Njerit, kur të hinë shkollë, do të me kry klasën e parë, klasën e dytë, klasën e tretë. Në njëri 10 vjetë që e falë vetë gjëmona, e ka menë klasë parë, s'ka kalun dytë e në heqë, e do të me thonë, o, në zëmës, mësu pak ma shumë, kala, sepse se ka kuptuaj mesajin dhe namazit, nëse 10 vjetë e falë gjëmona, se falë namazin tjetër, sa bon drekin i kindina kësha më njëtësin, dhe po thonë, a i se ka kuptu që ka është namazit, e që ka u bu me gjëmona, gjëmona ka falë që është të veç, adet. Nuk e ka pas ibadet, por e ka pas adet, adhurim. Më falë, nuk e ka pas adhurim, por e ka pas shka tradit. Andaj, ne nuk e falim namazin për tradit, për e falim për adhurim, për madhurim të Zotit. Kush e falë dhe më namazin, si adhurim, si ibadet, aj e len atë që është adet. Se disa po të najtë, e kem adet. Gjenerat pas gjeneratën na e kema detë gjëmot një falë. Po vakët e tjera, ja, vëllë, familjen të vakët e tjera s'falën, edhe nuk e prishë ata detin, jo prishë, se ti bile e ndrejsh ata detin kërë fillojsh me falë 5 kote namazët. 5 kote namazët është minimumi i mund shumë i namazëve. Nën këta nuk ka kompromis, nuk ka asni kompromis nën 5 kote namazët, Allah falë. Po, vazhdojmë edhe më tej, thot, a lejohet autopsia në islam nëse vdekja ka ndodhur aksidentalisht dhe se duhet mjekët gjyqësor të vendosin se prej çka ka ndodhur vdekja? Po, nëse kërkohet, do të thonë për me u zbuluar, do të thonë shkaktari, lejohet me bëj autopsi. A për pikë çefit me bëj autopsi nuk është në rregull absolutisht. Vazhdojmë tutje, thot, a bën me fjet pas ikindis? Po mirë nuk është. Ditën koha më e mirë me fjet është pas namazit drekës, dhe ajo quhet kajlule. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka praktikuar her pak para namazit drekës, e her pas namazit të drekës. Nja 3-40 minuta, 45. Edhe ajo kajlule, që ajo kohë e pushimit pas drekës, që është tikur ma pak se një orë sigurisht, hajde maksimumi një orë, ajo të këndelë shumë për aktivitetet mas ikindis, mas akshamit, për aktivitetet e mbas ditës dhe më thonë,
është një lloj stimulimi, një lloj domethënë nxitje për punë të mirë. Po shkojmë edhe më tej, thotë unë elhamdulillah fali 5 kohë namaz. Gjithashtu dhe buri, por ai pisket, shan dhe për çka do ku nervozot, më thot shko të tut dhe the qafën, a konsiderohet që kurorëzim kjo, dhe nëse po çka të bëj unë, sepse ne jetojmë në diaspor dhe nëse thot munda, thot kur s'kemi shku, kun prej këtuhit. Ai që di, njëri kur se fa namazin, mënët me shoha, mënët me bërtite, mënët me përzondhu, se bashkë pa namaz, është ndikim komplet djallit, shejtanit mallkuar, me po me namaz, do të me qenë indiku për i namazit. Qëfar do të thot kjo? Do të thot që me ndiku namazi, e nëse namazi ndikon, atër e ke falë që shdohet, edhe ja ke po ahoj. Nëse namazi nuk ndikon, edhe ti si me namaz, si pa namaz, shon, mashtron, përgojon, vjedh, bën thashëthëme, bën intriga, bën sjellje të pamoralshme, të pandershme, të papërgjeshme, atë namazi nuk e ka luajtur rolin e vet se nuk e ke falë çu çdo, e ke falë sa për sy e faqe. E thot shko të tut se çafën jo nuk është shkunoris. Nuk është, po të vëmë pe nervozë, pe papjekuris, pa pa detonisë ban ata, po nuk është shkunoris. Nuk besoj që është shkunoris. Po vazhdojmë tani edhe me pyetjen e fundit një herët. Thot selam aleikum, deshta një pyetje për hoxhën, nëse jam në punë dhe veç farzit i fali, sunetet nuk më i fal. Po ashtu pyetja tjetër, a bën më i fal farzin me tesha të punës? Sa i përket faljes së namazeve kur je në punë, i fal vetëm farzat, nëse s'mund të sunetet, po sabahi që falet për shembull në Kosovë në orat 04 ose në Evropë falet në orat 05. Sabatu nuk i është sytim, mësë me falë sunetin. Jatësia që falët në Kosovë 22-30 minuta. Në Evropë shkon 23-30. Ose akshami. Ka, du më thonë, mundësi më falë sunetet. E tash, zakonisht në punë është namazi i drekës edhe i kindis. Nuk më nëshme falë sunetet, nuk i falë. Amo këto që i e në shtëpi, këto i falë sunetet edhe farzët, ato që i e në punë i falë vetëm. Vetëm farzët. Çka ke pyetje tjetër? Po, dhe mundem me fal namazin me rroba apo tesha të punës. Po. Kajt në rregull është, dikush punon shembull në furrë të bukës, edhe i ka rrobat me miell, çka ka problem? Dikush punon bujke, lavron orën, i ka rrobat me dhe. Mund të më fal, se na dhejë ne konsiderojmë të pastër fetarisht. Falet çatu normë me rrobat e bujkut. Ai tjetri punon murator, ndërton mure, edhe i falë namazin me rrobat e muratorit, nuk ka nefër problemi. Ajë tjetëri punon pilot, mërët me falë namazin me rrobat e pilotit. Ajë tjetëri është mjek, mërët me falë namazin me rrobat e mjekut. Në qofë se nuk i ka të ndytur alunazat për urinë, se aty në pacienta, apo diçka të ngjashme. Me rëndësi është me dëshmu para Zotit, se ne jemi të interesu me falë namazin edhe në qëfar do gjendje, edhe çfarë do veshje që kemi, që lejohet shëriatikisht, na i themi Zotit edhe kështu na dëbjem sejtë e ty o Zot, edhe kështu të adhorojmë, edhe kështu të madhrojmë, edhe kështu të lutemi, edhe kështu të bojmë, dhe më thonë, istikfar të kërkojmë falje, edhe kështu të pendohemi, amen, kështu më rahë. Andaj, këshila, dhe më thonë, në përmbyllë, masishtë të teknamazi, gjithë shkanda është njeri e mënet me lam, edhe pse lani e shdoj badetet është i ranë, mirë po namazin, nësë një rathon, nësë një situatë, nësë një gjendje nuk mundet me lanë. Nuk ka fatkeci ma të madhe për një besimtar musliman që i thëtë vetin musliman, deklarohet musliman me bindje, sësa lanja e namazit, fatkeci mbi fatkeci, dhe dështim mbi dështim është lanja e namazit. Pa namaz e kemi shtirë dynjan, pa namaz e kemi vështirë jetën në varë, pa namaz e kemi vështirë rinjallën, pa namaz e kemi vështirë në ditën e gjykimit, pa namaz e kemi krejta të stacionit që kemi kalu, për i paracitës këtë balen para Zotit, e deri të gjenetit, gjithë kune kemi vështirë. Andaj, nëse është ka që rëndësishëm, atëherë e hjekim këtë opcionin që mund të lijet namazin. Opcioni vetëm në raport me namazin është falja ti. Ska opcion tjetër, opcioni belonja ati, nuk ka, vetëm falja ati. Allahu në bof neve edhe juve prej atyre që falin namazin për hirt Allahot, e jesë për që e faqe, e falin namazin për Allahon me ikhlas, me sinceritet, e jo me adet. Dhe
E lusim Allahun që këj namazi joni të në ndalen nga punët e irituara, nga punët e këqia, nga punët e pamaralshme, nga punët apo fjalët apo veprat e ndyta, nga punët e pahjeshme, sepse vërtet namazi i në salatë të nha, anil fahshaj, vel munker, vërtet namazi të ndalen nga punët e irituara dhe nga punët e ndaluara apo nga punët e këqia. Namazi është dritë për besimtarin. Namazi është shtyllë e fesë, ai që ka shtyllën e fesë, ai e man fenë, ai që se ka këtë shtyllë, ai s'man e man fenë, e shkatran edhe fenë. Njeriu pa namaz është në errësirë, zemra pa namaz është në burgosur, është në terrë, trupi pa namaz është i çrregulluar, nuk ka stabilitet. Mendja, logjika e njeriu është jo e kfjellët, jo e shëndosh, jo e arsyshme pa namaz. Andaj, nëse çdo sen mund të lëm pe them kushtimisht, ndoshta na arsyton Zoti, ndoshta lëm në namaz. Se besoj që na arsyton do të Zoti. Allahu na ndihmoft, Allahu na udhëzoft, edhe me çun në vend këtë shtyllë për shtyllave fundamentale, për shtyllave primare të Islamit, falën namaz, Allahu na mëson. Allahu na falt neve. Allahu falt edhe familjarët tonë. Ata që janë të pavëzum, Allah i udhëzoft, edhe i drejtoft në rrugën e drejtë dhe vërtet, edhe neve, Allah u na udhëzoft edhe na drejtoft, edhe me kuptu hakun të vërtetën dhe pasimin e të vërtetës, Allah u na mundësoft. Allah u na mundësoft me kuptu edhe të kotën, të pavërtetën, edhe na mundësoft me u largu për i saj. Allah u na mundësoft fjellën e khajrat, me krye punë të mira, u atërkë e munkarat, edhe me ilonë punët e ndalura, edhe në mundësof më u shëshru me njerës të mirë, me njerës të devatëshëm, edhe në mundësof të me jetu jetën me islam, edhe me darpër i kësaj bote, me islam, me fjallën la ilahe illallah Muhammadur Rasulullah. Ata që janë të smurë, Allah i shëroft, e ata që kanë halë brengë, amërzi, e dhimbje të shumëta, që ka shumë këtë botë, Allahu alet soft, ata që kanë borgje shumë, Allahu me ila, me maltë halalët, va mundësoft, e ata që kanë vdekë prej familjarëve tonë, prej besimtarëve musliman, Allahu më shiroft. Edhe në fund, Allahu në një vend më të mirë, se sa këtu ku jemi në këtë botë, në gjenetet e ti, të gjithë besimtarëve musliman në bashkoft. Deri në takimin e radhës, javën tjetër në këtë studio, me këta vëllezër që jemi, me këtë staf të mrekullueshëm, qofshi në mëshirën e Allahut, kudo që jeni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu shpërblet edhe juve, Hoxhë nderuar, për liqëratën edhe për përgjigjet. Të dashur miq, kjo ishte pjesa e fundit, dal nga darkë kështu erdhëm në fund të emisionit Drita së Vërtetës. Shpresoj se keni kaluar çaste të këndshme dhe fitim prurëse. Deri në takimet e radhës, edhe nga unë, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.